Në konferencën për shtyp, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Andreas Schieder tha se vendi ynë mund të antarësohet në këtë mandat legjislativ të këtij parlamenti që përfundon në vitin 2029. Fakti që raporti u votua me shumicë dërmuese është një sinjal i mirë se Shqipëria është një nga dy kandidatët kryesor për antarësim në Bashkimin Evropian. Parlamenti mbështet plotësisht një zgjerim të mundshëm të Bashkimit Evropian me antarësimin e Shqipërisë në këtë mandat legjislativ, që do të thotë midis viteve 2028-2029. Schieder vlerësoi konsensusin politik në Shqipëri për integrimin evropian. Mendoj se ata do të bëjnë gjithçka që t'i përfundojnë negociatat në vitin 2027. Ndoshta nuk bien dakord për çdo detaj, por në përgjithësi të gjithë duan që vendi të bëhet antar i Bashkimit Evropian dhe kjo do të thotë që vullneti për të hapur të gjithë kapitujt e negociatave dhe për t'i mbyllur me qëllim që të bëhen reformat në parlament është shumë i fortë dhe vendi po ecën shumë shpejt përpara. Ju referua edhe protestave në rrugë. Shqipëria ka një sistem politik shumë vital, ku shumë shpesh janë përdorur protestat në rrugë. Unë mendoj se shqetësimet e njerëzve që protestojnë janë serioze, veçanërisht kur përdoret termi ikje e trurit. Schieder beson se antarësimi i shpejtë i Shqipërisë do të ishte i rëndësishëm për Bashkimin Evropian, sepse sipas tij kjo është një lojë ku fitojnë të dyja palët.